Përshëndetje, ju njoh me shtypin e ditës për këtë të hënë, datë 1 korrik. Gazeta Telegraf hapet me lajmin: "Pavarësia e pushtetit gjyqësor kërkon edhe llogaridhënie publike. Ligji për investimet e huaja në Shqipëri, kali i Trojës për sovranitetin publik." Kryeministri Rama në Kuç, përveç detit dhe turizmit, lulëzon edhe aventura e adrenalina falë projektit veror të hiking. Shpopullimi masiv, të rinjtë të arsimuar lënë Shqipërinë në kërkim të një të ardhmeje më të qëndrueshme në vend, shtohen filipinasit. Vendi në flak, Ministria e Mbrojtjes numëron vatrat e zjarrit nga jugu në veri, se nuk i fik dot, numërohen mbi 20 vatra. Gazeta Dita hapet me lajmin: "S'u bën dora të dënojnë Berishën." Sali Berisha ka arritur të ketë një shumicë gjyqtarësh në GJKKO, 5 prej tyre janë shok shkolle të Argita Berishës. Përse po e lënë Shqipërinë edhe të rinj që fitojnë më shumë se 2000 euro në muaj? Gongu i një epoke dhe afera Partizani si procesi i parë ndaj një peshku të madh. Nga rubrika e shëndetit mund të lexoni: a ndikon kanella në kurimin e veshkave. Në gazetën Panorama mund të lexoni: banesat kolektive, çdo pallat me certifikatë të përbashkët pronësie. Ligji. Vlera e rezervave të arit të Bankës së Shqipërisë prek nivelin më të lartë historik, arrin deri në 313 milion euro. Nga aplikimi te përfitimet konkrete për pensionin italian, udhëzuesi. Kanceri i prostatës, mjeku Spahia, i trajtueshëm nëse kapet herët. Tenderi 2.2 milion euro, SPAK merr të pandehur kreun e KPP-s, Myzyri pezullohet nga detyra, akuza edhe 10 të tjerëve. Emrat. Në gazetën Panorama Sport mund të lexoni: Gega kualifikimi në Tiranë, Partizani, trajneri të kuqve flet për Europën, ndërkohë synon të ndërtojë ekip solid. 13.5 milion euro, Daku bëhet faraon. Sulmuesi firmos kontratë 4 vjeçare, Ismaili te Torino për 1.1 milion euro. Dodaj Gruda luftë për një fanell titullari, stërvitja nis të shtunën në ajër drejtori e trajneri. Elbasani në fushë, Gvozdenovic pres winger e qendërsulmues. Interi turpërohet, Fluminense kalon italianët. Kane, e dim shumë mirë si mundet PSG-ja. Real Juve, një klasike e një tjetër dimensioni. Botërori, çfarë raskapitje për titullin.